Jo nxitë, dhe kjo një femën se ka kulturë, o mirë, i vjen Po, keq. I vjen keq. Po ta është ai burr, kjo burr. 4-5 vjeta burr, edhe na 2 vjetë. Ato një gjupi këna pa. Ishte trepas. Jo. A të kuptu? I feel you. Po ka dhe logjike, s'kam nevojë me të Më të kallzu. drejtën kështu është, e vërtet. E vërtetë, Diçka që nuk është edhe në ato e shpikë. E fortë është më të forta. Unë e maroj për ta. A mur jo gjeqin si rriq na. Jo, që ashtu unë s'mu. Jo, më të gjithë si Unë jam me burr. flirtim. Qa është ajo? Ka shkoj ka ajo kështu. Unë i thosha, u çudi që thosha çysh mundet kjo më ne, me ta po unë i them se e vjen keq. E di. Edhe shta po tham, mësoj aty që ti thy nuk fiton ti ka jashtë më të ngjitë të telefon pa pa. Po më nova me i thonë pra, po më them këtë mos po. Kush? Ah. A jo, kështu po më thonë. Po, A po. mos ka mush me thonë, ti s'fiton thuj pika më të ngjitë të telefon pa pa këtu në Big Brother. Edhe asaj vetë janë rrogë, shta do të thonë. Po jashtë unë e njoh jashtë nuk ka shans me ju afru më por. E Jo, po thonë, a, Leja ka paka, mo. O, çdo sen vjen vend vet. Vjen vend vet, çashtu. Vazhdojnë e bin senet vena. E kena lujtë që ta shumë po. Sene vena. Ej, ej. T'lutna bani dal ka dale. T'lutna. Unë ja baj vetë, unë ka... Bëne vet, mos i thuj bëne ka dal dal. O, mirë ki. Qysh do e bën kë? Pse se një më pak Alba? Jo, be, askush. A mu mos e ba Jo më maksimum pak dhe me zë. pastru o burë se sikur të ka ra veza. Ajo u kry. Po pra me e pastru o bro. Pa, u kry, nuk kam nevojë atë. Po që pastroj. Okej. A ti baj unë ati? S'ka nevojë më rojë. Do na tregoj ky se si ndihmojmë. Do na tregoj ky me pastru mos me pastru. Ka ardhur ky tani këtu edhe i din gjërat. Ku i kemi në qeset e zeza? Duhet dy çuna ta hedhin koshin me plera. Ti kishe të ludës edhe limi ta hedhin? Kuj? Po thuj ti. Tash e tash. E mentalitetin e ka pak atë. E vjen keq, hajt për hatër ati, hajt për hatër këtij. Po jena njësoj më. Unë... Të dy ta kishit hedh pak këtë koshin e plerave se është mbush plot, lutem. Po, Ta. nuk ka detyra jeme. Të lutem, thash, Po të me rregull, mirësjellje. hajde. Edhe ne bëjmë Po sa shumë më është shumë se detyra jeme, detyrat unë jam tona. living. Normalisht, kur she diçka keq, rregulloje. Të lutem se duhet pastrojmë. Anë dë, po unë living e kam. Unë e pastroj living. Edhe unë e kam kuzhinën, po pesë E, ambiente atë bare shtëpi pastroj. kuzhinën, kapiteni. Hajde se kom pastru dje kuzhinën Okej, krejt, vazhdo. s'ki Njerëzit bo nuk pyesin si ke qenë, njerëzit pyesin si je. Okej, hajde, shtatë që ne 20 herë kam një prej teje. Jo, unë për shembull ju kom pyet si jeni kanë. Nëse kështë të thonë, edhe mentaliteti italian, se qërë, më ka një femën e bukur si kjo, me mentalitet Shqipërisë. Unë e njoh femët e Shqipërisë të strazës, as më jo afru s'kishin guxu, se ka një farë krenarie, a din krenarie, se ka një farë strategjie. Po kjo pi kishi të arë keq, hajde afroj kjo, këta edhe këta tani. Unë më të kam kuptu, po më të jam mundu mi thonë, pës, e, në momentin e duhur këtë në rregull tash vazhdon. Si e pa të hup një javë, dy javë, tri javë këtë. Si rrisë e borë. Mas më, për këtë ata si shoh, si fëmijë. Si, bravo, si fëmi. Mas më,